Zëvendës kryeministri dhe ministri i mbrojtjes i Serbisë, Milosh Vučević, ka komentuar seancën e Këshillit të Evropës për pranimin e Kosovës, ku është shprehur se nëse ndodh kjo, do të thyeshin të gjitha principet dhe ligjet e së drejtës ndërkombëtare. Vučević, shtetet e mëdha anëtare të Këshillit të Evropës i quan patron të pavarësisë së Kosovës, të cilat po prishin rregullat e vendosura nga vetë ata. Për herën e parë ka një territor që nuk është shtet në kuptimin e plot, që i jep status i entitetit të favorizuar për anëtarësim në Këshillin e Evropës, dhe ky është hapi i parë. Mblidhet komiteti, pastaj është asambleja plenare dhe ndoshta në maj Këshilli i Ministrave që ka për ta thënë fjalën e fundit, potencoi Vučević. Tutje ai u shpreh se Beogradi ka përgjigje adekuate lidhur me situatën, por që nuk e ka thënë atë. Shohim që në nivelin diplomatik do të bëjmë gjithçka që mundemi dhe natyrisht që shteti i Serbisë ka përgjigje adekuate për të gjitha situatat. Qoftë edhe në raport me atë që do të ndodhë në Këshillin e Evropës, për të cilën ne nuk pënzitojmë, që nuk bëhemi heroik, por që bëjmë gjykime të mira, të cilat janë në interesin tonë kombëtar dhe si mund ta mbrojmë të vërtetën në këto kushte gati të pamundshme, shtoi Vučević.